Me këtë kemi edhe një shkarje. Ne kemi një debat në një nivel banal për këdo që merret me këtë çështje, sikur lista e hapur sistem, nuk është sistem. Është një nga elementet dhe jo kryesori i sistemit proporcional. Jo, po diskutohet ndonjë që nga majoritari i pastër. Po, po, pastaj është diskutim sistem. Proporcional kombëtar. Ka ardhur koha që ne të kemi një debat hapur për këtë. Sistemi viti 2008 është një në vlerësimin e edhe të ekspertëve tuaj nga sistemet më të mira. Por ishte shumë i mirë dhe sistemi para ti. Që ishte, po themi, kushërir i sistemit gjerman praktikisht. Shumë i mirë, por që ndodhi? E masakruan forcat politike shqiptare. E masakruan për qëllime specifike, ai kishte problemet e veta të strukturës, për qëllimet e veta politike, duhesh zgjedhur presidenti i Republikës, për ndryshe binte parlamenti, ju kujtohet që po mos zgjidhesh, rrëzohesh parlamenti. Qofse tre herë rresh. Etj. Pra, dhe në atë nevojë në vitin 2001 u shpikën kandidatet e pavarur Falco, u bë Dushku etj. Dhe në fund fare në vitin 2005 sistemi zgjedhor prodhoi dhe Mega Dushku. Praktikisht ishte shpartalluar dhe të gjithë i dinin të gjitha hilet atij sistemi. Kështu që u vendos të ndryshosh me një sistem tjetër. Rrethanat e asaj kohe kanë qenë që ne ishim një shtet i cili progresonte në integrimin europian, përhedhoi demokracia sa vinte shëndoshesh, dhe na duhesh një prodhimi një qeverisje stabil demokratike. Në vitin 2019 këto parametra nuk janë më. Sot Shqipëria ka nevojë therse për të diskutuar për demokraci të pastër. Më pas diskutojmë për çështje të tjera. Sepse kemi një autokraci ku qeveria është tashmë ka shtypur parlamentin, ka shtypur drejtësinë, kontroll e ka të gjithë temruar pushtetin vendor, institucionet pavarura janë të heshtura në mos janë kontrollin e qeverisë, pra praktikisht ne s'kemi më ndarje pushtetesh. Ne na duhet që parlamenti të jetë përsëri një motor që gjeneron ndarje pushteti. Si mund të bëhet kjo? Kjo një nga këto është dhe sistemi zgjedhor. Një nga këto, po jo i vetëm. Një sistem zgjedhor i cili nuk është sistemi zgjedhor. Si duhet të jetë sipas jush? E para duhet një proces i cili duhet t'i hapur me diskutim të ndriçuar. Por që nga ana tjetër kërkon dhe një konsensus të madh të forcave politike. Kur ka ndodhur në vitin 2008, është periudha një nga periudhat më konsensuale të reformave në Shqipëri, periudha e vitit 2008. Nuk ka ardhur më ajo periudhë konsensusi e asaj kohe. Dhe konsensusi nuk është gjë e keqe, është gjë shumë e mirë, sepse çon përpara. Ne na duhen ca parakushte për të arritur në një zgjidhje e cila do të jepte një sistem zgjedhor i cili për shembull unë do preferoja pra, në raport para, për shembull këtu marr. Po para do ju jap një shembull thjesht para se të shkojmë parakushtet. Midis një sistemi me listë të hapur, me këto kushte, korrupsioni politik, korrupsioni, po themi dramatik që kemi ne, që për penetrimit krimit të organizuar që po penetron tek partitë politike, tek shteti, po ka penetruar edhe partitë politike, ku është krimi që po përcakton eksponentët politik tashmë në nivele nga më të ndryshmet. Një listë e hapur, askush nuk e pengon një kryetar partie si Edi Ramën në 2013, siç e mbushi me kriminal, ti mbushi me kriminal listat e hapura. Edhe pse duke i lënë në fund, ata do të ngjiten nëpërmjet listës hapur në krye. Nëse do ishte sistem proporcional kombëtar, do ishte e mundur kjo? Kjo është më pak e mundshme. Pra, ekziston edhe kjo hapësirë, po doja të thoja këtë gjë. Nëse ne kemi një sistem ku konkurohet me listë hapur midis kriminalësh ose të korruptuarish, është më mirë mos ta kemi. Sepse kanë detyrë kryetarët dhe leadershipet e partive që të jenë vizionarë dhe të vendosin atë jo kriminal, jo të korruptuar, po njerëz me integritet. Burra dhe gra me integritet që i përgjigjen opinionit publik. Nëse gabon kryetari i partisë kur vë firmën me dashje apo pa dashje, është përgjegjësia e tij, nuk është e sistemit. Tani në këtë pikë unë do preferoj sistemin majoritar vet, sepse është më e thjeshtë dhe më e ndershme që nëse do të ndodhi vjedhje vote ose blerje vote të ta bëj kundërshtari sesa kolegu i partisë brenda listës hapur. Nuk mundet të incentivojmë klientelizmin dhe maskarallokun zgjedhor. A kam instrumenta për ta mbajtur të në kontrol? Po. Por si debati duhet të jetë publik, diskutimi duhet të jetë i gjerë, i qetë, përçuar në zgjidhjen e më të mirë mundshme. Kush do të jetë sistemi, do të ishte e kohë që ne thonim sot, që është ky apo i tjetri. Thjesht duhet të ketë një mundësi për të diskutuar. Po, proporcionali kombëtar e jep një mundësi, shkojnë kryesit dhe, por nuk edhe ai nuk i përjashton mundësitë që
xhepa të caktuar të shfrytëzohen nga po themi personazhe kriminal që të prodhojnë numrin e votave të nevojshme për të zgjedhur në shkallë kombëtare, bolt këto votat e grumbulluara diku dhe përsëri ai ose fëmia e tij ty përsëri në parlament. Pra nuk është imun as kjo. Tu çështja është, unë e them gjithmonë, nuk e ka fajin Mercedes-Benz që prodhon një makinë të koklavitur, po me cilësi shumë të lartë. Fajin e ka Ballçi për naftën që prodhon dhe që kryetarët e partive i fusin këtij Mercedes-Benzi dhe ngec në krye të 5 kilometrave në mes rrugës. Kjo ka ndodhur me sistemin zgjedhor. Ndodhi me sistemin përpara ti, me këtë, me atë përpara ti dhe me sistemet e tjera ne kemi eksploruar shumë. Pra nuk është kjo zemra, ç'është standardet me cilët ne po i qasemi zgjedhjeve. Shitblerja e votës nuk ka të bëjë me presionin mbi administratën publike, nuk ka të bëjë me sistemin. Manipulimi i listave të zgjedhësve që po rindodh përsëri për fatkeqësi që nga 2003-shi po rikthehet problemi, nuk ka lidhje me sistemin zgjedhor. Mati nuk ka lidhje as me reformën zgjedhore. Apo kartet e identitetit. Ju e dini që ka skaduar një numër i madh kartet e identitetit dhe nuk keni dëgjuar ju ndonjë fushat masive si ajo që bëri Sali Berisha. Ju shkruan deri në deri në fund të vitit. Jo, ashtu asa, po ata që po shkojnë tani përsëri për shërbim nuk e njeh më njëri atë kartën e identitetit. Se është rikthyer urdhri në mënyrë të heshtur. Tani ju e kujtoni që në vitin 2009 Sali Berisha kryeministër ngriti në këmbë një infrastrukturë të tërë me shumë zyra, me shumë para nga mbrapa, me edhe me ulje të kostos për njerëzit në nevojë ekonomike, vetëm që të gjithë pajisëshin me kartë identiteti para zgjedhjeve. U bën 2.4 milion karta nga janari deri në qershorin e 2009-s. Tani këto karta kanë skaduar, sa 10 vjet e kishin afatin. Çfarë keni dëgjuar ju që ka bërë qeveria? Ligji për kartë identiteti është shumë i mirë, nuk ka nevojë ndryshohet. Kodi zgjedhor që kërkon kartë identitetit është në rregull ai. Kërkon kartë identitetit se duhet marr vesh, është Blykbashi, është Blykbashi. Duhet identifikohet. Kështu që nëse Ert Blykbashi është votues i opozitës me kartë të skaduar, sa është mundësia që ti mohohet e drejta për të pajisur nëpërmjet selektivitetit politik, duke ja bërë të vështirë, nuk e merr kartën e tjerë e tjerë, ose ky proces përdoret për të bler votën. Mos pago asnjë lek, ta japun kartën, po do më japësh mua votën. Kështu që ja ku jemi në një detyrë tjetër qeverisje, nuk ka të bëjë me reformën zgjedhore, ka të bëjë vetëm dhe vetëm me zbatimin e ligjit. Pyetja është thotësh, Edi Rama pse nuk i bën këtë? E din te këtë problem, po e di shumë mirë. E di që ka pak nga një vit e di që skadon karta e identitetit. E di prej kohësh që duhet bënte sistemin e adresave, bëri një paçavure në vitin 2016 me OSHE-n, e cila shkoi, mlodhi një vetëm një pjesë të adresave dhe më pas nuk dihet ku shkuan 6 milionë euro që u përdorën për këtë gjë. Se adresat nuk janë hedhur në sistemin e gjendjes civile. Po ky është themeli. Nëse lista zgjedhësve nuk ka Ert Blykbashi, kjo është adresa e tij, nuk i caktohet dot qendra votimit. Dhe po ju për t'ju freskuar në vitin 2003 ju kujtohet se si qytetarë që mbanonin qendër Tiranës gjendeshin me qendër votimi në kombinat ose